nuk kanë dieni për datën dhe orën e gjykimit. Siç e shikoni, sot ka ardhur edhe në mbrojtje të shtetasi grek dhe avokati i tij posaçërisht nga Athina, që nga avokati më me provojë në Athinë, çka ka vërtetuar që në dosje nuk ka asnjë provë. Më shumë, brëmë është njëtur me gjitha aktet që kemi ne dhe disponojmë, kemi besim që shumë shpet pozita procedurale e klientit tonë do të qarohet. Yes, I'm glad I am in Tirana. I have a lot of friends here and clients.